vendet tjera europiane, mbetje të rrezikshme elmuse drejt disa vendeve aziatike. Për këto organizat prestigjioze ndërkombëtare, nga porti i Durrësit, çdo 3 apo 4 muaj është eksportuar një material që dyshohet se është pluhur elmues që del nga oxhaqet e fabrikave metalurgjike. Përfaqësuesi i kësaj organizate ka deklaruar se pas marrjes së të dhënave ka kryer hulumtime si një organizat e specializuar në këtë fushë dhe arrin në përfundimin se dërgesat të kësaj natyre bëhen rregullisht nga porti i Durrësit. Për sasinë e konstatuar së fundmi, dyshimet e arsyeshme deri tani tregojnë se hiri eksportuar nga porti i Durrësit i takon firmës Sokolaj SHPK, e licencuar nga kjo qeveri, në prodhim dhe mbetjet kanë bëjnë me fabrikën e kompanisë Kurum International Shahan Elbasan, që prodhon çelik dhe hekur. Rrjeti i aksionit Bazelit është prehur se në muajin prill, po nga porti i Durrësit, janë nisur për në Kinë gjithashtu disa tonë mbetje të rrezikshme, cilat gjithashtu mbahen bllokuara dhe pritet që të vinë të kthehen mbrapsht në portin e Durrësit. Lidhur me këtë çështje, ka patur disa reagime konfuze apo kontradiktore të disa prej institucioneve përgjegjëse disa ditë më vonë se sa për herë të parë kur doli lajmi, përfshirë këtu Ministrinë përgjegjëse për mjedisin, Ministrinë përgjegjëse për infrastrukturën dhe energjinë, portin e Durrësit, drejtorinë e doganave, policinë e shtetit e tjerë. Në këtë mënyrë, ka dyshime serioze se Shqipëria ka shkelur Konventën e Bazelit, traktatin e Kombeve të Bashkuara, që regulon tregtin e mbetjeve të rrezikshme. Vëndet në shkruse, mes tyre dhe Shqipëria, nuk lejojnë të dërgojnë mbetje elmuse tek një vënd tjetër nëse nuk kanë marë miratimin para prag nga vëndi pritës. Rastet e përsëritura të konstatuara ngren dyshime serioze se Shqipëria është përfshirë në një tregti të palishme ndërkombëtare të mbetjeve të rrezikshme. Kjo tregon se nuk kemi të bëjmë me një ngjarje të izoluar, po me një aktivitet të mirëfillt kriminal që përfshin përgjegjësi për veprime të palishme apo mos veprime të disa autoriteteve shtetërore në varësi të kryeministrit, pra në varësi të Këshillit Ministrave, si dhe një mungese apo neglizhence kriminale të mbikëqyrjes së aktivitetit palishëm të disa subjekteve private, deri tani të identifikuar janë vetëm kompanitë Kurum International SHA dhe Sokolaj SHPK, dhe për këtë arsye, vetëm për dy ngarkesat e identifikuara, rezulton se në Shqipëri do të rikthehet një sasi në minimum prej 1600 tonë mbetesh toksike të patrajtuara dhe të papërpunuara, që sigurisht rrezikojnë sigurinë kombëtare, jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Për këtë arsye, kemi thirrur interpelancë kreun e këtij aktiviteti, kryeministrin Edi Rama, për të na shpjeguar se për çfarë bëhet fjalë, kujt i përkasin mbetjet e rrezikshme, çfarë veprimesh kanë kryer autoritetet përgjegjëse shtetërore, si janë krijuar apo kanë bërritur në Shqipëri, si janë trajtuar, çfarë veprimesh, kontrollesh apo aktesh mbikëqyrëse kanë ndërmarrë institucionet, si janë lejuar të eksportohen pa leje përkatëse nga porti i Durrësit, kush i ka lejuar të futen dhe dalin në territorin e Republikës së Shqipërisë nga dhe përmes portit të Durrësit. Në fakt, përsërisë atë që thash në krye të fjalës time, do të ishte dhe është në përgjegjësinë e qeverisë që sqarimin e gjithë këtyre çështjeve ta kishte bërë më një herë sapo lajmi u bë publik, pa pritur që opozita dorëzonte këtë kërkesë për interpelancë. Po për ku kapesh si kriminal shkelet ligjit, nuk bën transparencë, po përpiqesh të shmangesh, të fshihesh, siç ka bërë qeveria gjatë këtij muaji. Faleminderit. Mbështetjet Nelit 96.5 rregullores, zoti kryeministri keni fjalën, mund të jepni shpjegimet tuaja lidhe me objektin për cilin është kërkuar interpelanca 20 minuta.